Do më tregoj se Jo si dikur, po ha. Ne. Se prap hen. Çka po do me ditë, be? Po ti loç këtë po ti. Hajde. Valla edhe ti ke të ribo. Një disi. Po merr vesh. A se të kallzoj sonte. A ki, apo, A o që një O kusha? Hajde. Ku i dreqe dhomët? apo do të telefon? Tani i bona une. Çfarë për telefonin? Djali. A mo djali besa. Telefonin, YouTube, kse. Besa e zotit i kena rrit ata fmi. Kena hje keq. Aty hava i kjoft kësaj. Pasha që ta dhëm, se. televizor, shoh karton. Çka tjetër? Beba të beba. Sa po më qesin kuna? Na kanë ik djem, na kanë A po më gjejnë kuna? Kanë marrë Pas dhe rrugë, grave të veta. kanë marrë rrugë të dynjas djemt. Na kanë ik, na kanë lanë vetën. Qojnë do lek. Po çka na duhen neve lekt? Sirin, sirin badi. Mema. Puh, Stacion. Ajo në Shqipni halo me leka. lek, lek. Na ma jo. Jena. Neve na heqen markën. Na mërën qofë. Ah, Qika më thirë për çdo ditë. Le se djemt janë mirë. Qa me bo? A ti kur je martu se ke thirë baben? Po s'kena pos në atëherë. Qa me bo? Tash këta kanë po s'dun. Atëherë shkojshëm një herë në mujt. Tash vini një herë në vjetë. Tash s'kam ku shkoj. S'kam, mo. Edhe i haje gjitha vetëm? Edhe ti e ki bajt vetën. Jo, jam shkep shaka pak. E ka bajt vetën. Pa ta mësujnë italisht atë kohë. Qa më thë? E, Ludo, Edhe gjithmonë më ka pëlqy. Anglisht ka E, di. filluar. Mu martu me zërt. Po qa me Mu bo? ma bëj Me shin. zor, qe, po me zor, s'ka nej me zor. Ma punën Astronzo. grun me zërt që ashtu më shkoj. Me zor kam nej, une... Se dije. Po nuk i pyete ti, ti që kush të Së më kallzoj, mu më thejshin Mu me Astronzo. zor, se Ma më jenë shkesh. se kun gru. Jam konë dashuru me një A, femën. që këtina i thejsh, këtina i thejshin testa dikaco, kur s'desha që i bjen. Martu me zërt. Po, qpis. Edhe Ah, që që një një ftu jo, Klodi, a ban jo vetë, që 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 Me këto, Po, ka zonë kjo. pa të s'ka pas as telefon, as. Po kush po të vetë ty se? Po veç e kam pa në rrugë, o baci Ludo, kam pa në rrugë. Jam ka 27 vjeç. Prat edhe mbesa Kjo 15. E kam pa në rrugë. Anti po viti po. O Ludo, A ke qenë gjithmonë Edhe mirë bile. shumë me pasion duke. Hajde ndi tani mbrënda. Mashallah, sa i rrit, a. arrit si kol. Qa po të bëm ky se? A ju pihet nga një ta kafe turke? Nga nga gjujtë Babgjysha, a do vini mbrënda të një pritet e mbesa ta pim nga një kafe? Qika të reja. Do vini mbrënda? Ua, babgjysh baci Limi, Lim. pa kujdes. dojte. Se Vezët kam gjëra tona. me vlerë këtu të xhepi. A ban një kafe? Po që të Hajde një mbrënda të një pritet e mbesa. Ja, ja. ta pim, Se Na, keni na karrige. lodhen ata fmi. Ju ka marrë malli për ju. Aj, na kanë Kanë lodhë. gjithë ditën që ju përmendin. Hajde babgjysh Klodi, Hajde se ti je i këto. mirë. Hajde babgjysh Klodi të një pritet e mbesa. Hajde pak edhe. Hajde. Ku po shka nej? Nevojtore, po s'po ta manas ty heq. Atë hajde çu pa çu. Duhet shkojmë brenda të kopshit. Mu pas ka qatë pjesë që po malojnë mas vetë. Hajde. Babgjysh Limi, nuk e kuptoj, të lutem atë pijet një pritë kafe? Hajde një brenda të Tash një m'ke pritë prek. mbesat. Hajde Hygerta. Po të na tregosh një përrallë. Po, për rallë do ju tregoj Alba. Babgjysha do na tregojmë për rallë. Babgjysha Eliona. Hajde një se gjithë ditën po ju presin një pratë mbesat. Oj, zonjusha halba. Hajde, mos bëni. Kemi moshën na. Hajde, një avash avash, me qetësi me dashni. Hajde nga një kriz kafe turke. Në Tu u bo, tu u bo qështu që dje Moj dhe u një bo pritën dje. mbesat ju presin, gjithë ditën ju përmendin. A s'doni, a s'doni Edhe marrë të një pritën mbesat? Edhe nëna do nuk vija aty të kopshtë. Hygerta u mërzite. U mërzita Po ku shkove ju gove dojve krejt se. Edhe ky është shumë i keq. Më gjuan me to, është i trash, nuk mëson lojra, i Qa është ndodhi? shumë i keq. Edhe unë e di që një stici ja ka shkulur veshin edhe këmbën. Po, a? Po. A, Edhe e ka varur biles. I kishte vënë një dhe e ka varur. Ky është shumë i keq. Ky I është pëlqiri ku e ka Ku e ka gjysha i? Qatë meshke. shumë i keq. Na. Sha. Ku meta e fisnike? A mora të hret. Se me të tjerë të pim nga një kafe turke të niprit dhe të mbesat. Të lutem, kafe turke. Hajde. Do më ndihmosh babgjysh nipi? Se dhe more... Gjime. E, po bëni pak pa lidhje. Po bëni... U humb sfida, u humb buxheti prej jush. Se fëmijët s'duhet dalin, prandaj u thirra hajdeni te niprit e mbesat. Azbana! Mija, pse ke dalë, nuk ba me dalë një, kam thonë prej kopshtit, ec! Ec! Ec në kopsht! Ec në kopsht! Hajdeni se do kam që pa çu. Ec, s'ba me dalë prej kopshtit! Babgjysh Eliona. Hade, hade shkoj, hade, ti të Alba, pse jam ke hapë derën? Po e në këti? Po juve, po juve. Ke qenë gjyshi. I ka dhënë lekët gjyshi jo? Jo, fitu 5 euro. Një për 5 euro. Mëre si ngove kaj loncë, mëre, vetëm pare, pare. 5 euro. Aj. Lese i kom rujtë se du me pa, du me shku me pa një masazh. Me e pjenda pa. Po, Vllai ma, duhet vite dhe marrëfimit. Mos i ka cënac. Po për shembull, gjyshi im duket që në fytyrë që është shumë i ëmbël, kurse ti dukesh. Jam i ëmbël? Do më thonë kushtrimi ma, ma i ëmbël se unë? A je sigurt? Baciludo. Histori. Baciludo. Se sa vjet je single? Që 20, që 10 vjetë. S'vërtet? Film. I kam do vena kur shkoj, Që kur je single. me limin, nashta kini limi, ku Po dalë në këtë... bastunin Me kur e lën gjyshin? kur ke kështu? Me gjyshin Kur, na kur konë. del me ndonjë Mo ti kështu me shumë. ndonjë gjyshe. Kur e lë bastunin? Bastunin? Këtë shkopin që mbahesh kur ecën. Aha. Kur e lam? Po, S'guxoj me të kallëzu. pse? Se ma vjen. Bastuni? A dush me luj me bastonin? Jo. Nuk më duket fare interesant. E qysh me luj? Çka me luj me ti? Hajde me gjyshin, se gjyshi mos moj. I ka po do Ja pra vjet. më trego një histori. Çfarë historie do? Se gjyshrit pres të postoj Absolve të tregojnë në histori Jo. kalamajve. Alba, teta Alba veç me ty ka fol, ton kohën. Po, asnjë histori Gjyshe, s'na veç me- tregoj, veç me gjyshin ka asnjë fol. këngë s'na kodoj, asnjë Gjithë vjersh kohën. s'na mësoj. Kur gjë Çka po dush me mësu me gjyshin? Edhe unë më mërzita aty brenda. Ka vetëm beba me biberon në gojë që Nuk e qaj, di. edhe që vetëm Gjyshi mi ka dhonë 5 Ke euro qenë gjyshi. edhe ka thonë mos me fol. Për ta për ta pja lypi 5 euro. ecën do. Nëse s'mi jep, kom i tregu gjyshes. Ku me tjetër, me që pjesa tana. Tani edhe edhe Hajde loke shkojmë edhe na. me shkop. Apo do të shkojmë në kërvat. Qyqe. Hajde loke. Vllai madh. Hajde loke. Hajde mësu, mësu. Vllai madh. Do më ndru. Qa? Qa do ndroj? Qa do ndroj? Çka duhet? më? Më duhet diçka. Më duhet edhe një gjitëse. Të marrë edhe si... Ashtu? Cigare? Të marrë edhe cigare? Dhe gjitëse për gishta? Vllai madh. Eron. Po be mirë. U merr kohë me luj me fëmijë do hena si fresh. Drejtor. E marrë luta. E zori shko. Amor babgjysha. Se kush t'ka bërë? Kush t'ka bërë të Shansa të struga dhe kokat e mira, po. Ky, ky. Po birrejshëm. Tani do na tregoni ndonjë histori të bukur Eh, për fëmijët tonë të Une- vegjël këtu. unë jam shikrete se... Babgjyshe. Marshallah, çfarë s'është pas. Gjyshe, gjyshe. Hande, plot sonte. Një kafe? Me ty ja? Ne, me Si po duket veshja ime? E bukur, ë? Haj leko. Jo, ti nxit kafe. Babgjysh Kloti. Beni. Hajde babgjysh Kloti. A kjo mbesa jote ishtë budallit krejt. Haje. I kanë nga në, i kanë nga tanë. Qërë më e nonën. Bravo, Loni! Qeni bje! Kështu e kanë këta, e kanë për sport. E kanë për sport, e kanë ngacmim këta, e kanë nga dashnia. Na shkoj more çika fëmijë ka A, më e fort duhet me kafe. E kemi Beni këngëtare. Ludolli, po s'me thëtë se. Buona le. E ti e keqe. Loni, Loni, Loni. Loni, ja ja blu. Ishe gjyshe Aurora Rita këtu. Hajde gjyshe Rita. Po jam gale e zhitu anë së kam amë Bravo, Loni. Bravo, Loni, bravo, Loni. Që bëj, Qeni bje. që bëj. Babgjyshnimi, jo cigare, që mos jemi me fëmijët e vegjël. Të lutem. Që bëj sa. A mund më japësh mua një cigare? Cigare. Unë e ti ta jap edhe. E ka nga dashnia goca, është super gocë, kjo ka për të bërë super fort boksire. I kujna më rënë qaj Shi që qa atje? fuqi e ka kjo? I kujna më rënë qaj? Ka Qaj që kështu atje? për na përshëndet. A s'ka nona as baba? Jo, jemi duke kërkuar kush është. Labi! Aj ta shohim një fytyrën e bukur Labi. Kanë ardhur gjyshërit Labi. A, qaj koka i mirë. Gocën këtu e kemi boksiere. Na të Qaj koka i mirë që mi ka zoni. Aurora. Qyre labi, po. U, sa e fort. Shko tregoja Labinotit forcën që ke. Labinot, tregoja Labinotit forcën. Hajde, ta hanë babu, babushi shukin. Të mirë Gerta. Flejta, flejta. Qashtë, flejta. Pusha. Pusha. Pusha, flejta. Qashtë. Qashtë, flejta. Qashtë, flej me gjagji, flej. Këtyre që shkon noti. Sa gjatë i ko noti? Di është bebe. Flej, qashtu me baqen, qashtu. Flej, qashtu. Qashtu. Aurora! Aurora, tregoja babgjyshnimit sa boksiere e fort e bësh. Se jam një veta këmë se. Dhe, pap gjyshin i bombën, po i pas ke dur të zhëta se. Sa fort ditë luash Bako ke zhagita. Futbollisti Ha. fort kur të rritesh? O, jo bre, jepi Loni. E, Ka si gjyshi. O, Loni. Hajde tregoj babgjyshnimit sa I bëna i gocë të mirë. Na shkoj more e qika. Ka për një Tojri, më shkoj qika. ku ka ma hajde? More veti. Hajde me këmbë. gove ke dojve se. Ha. O, Klodian Mihaj. Po që s'nxoni kurve një vend se. Lutem pak vëmendje. Ju lutem pak vëmendje. Loni, Loni, ju lutem pak vëmendje. Bab gjyshërit duhet të na tregojnë ndonjë histori nga jeta tyre. Një histori të bukur. Për niprit dhe për mbesat. Po. Dola i dit. Babgjyshi po flet, babgjysh Limi po flet. Njeni, njeni. Kesh me ulla. Hajde babgjysh kushtrim, mos na prish mua. As ma prek të velen. Aurora, në zemir gjërë. Zban. Pije, burri fort do bëhet. Ka mësu me prek që qka ty. Princ kafe të bën të fort, pije. Hajde babgjysh Limi të dëgjojmë një herë. Jo, jo, një... Loni. Hygerta pak respekt për babgjysh Limin. Do më ngacmoj. Hygerta pak respekt për babgjysh Limin, se do na tregoj një histori prapë që kërkoje ti. Qëre. Ej, dy jezi. Hajde Peri që ta dëgjojmë babgjysh Limin. Hajde. Hajde pte, hajde o pa të preri. Hajde. Labinot, babgjysh Limi do na tregoj. Jo. Babgjysh Limi. Hajde Peni se unë do ta mbaj për ty. Labinot, babgjysh Limi do ta tregoj. Do kemi çupa çupa. Po ti duhet kujdesesh për të, qa bën atë të gjyshi Limi? Kemi çupa çupa. Qa u kujdese për të? Je fjalë Peni tani. Jo. Se ti jam orë. Je fjalë. Babgjysh Limi do i thush pak. Jo. Sa jeni O zonju Alba. Mere, mere, oj beb. Benita. Ha beba, Benita beba, Benita beba, Benita, Benita O Benita. beba, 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 beba. Ti e ke prish, faj është jote. Ta dëgjojmë. Hajde Labin. Hajde tash lëviz pak. Bravo Loni. Reprodhimi, ja. Që? Benita, më të vërtit ka shumë të lutem. Hajde ta mësoj të ece. O zyshe Alba, ky ka 7 muaj. Po, ja Duhet ta Po marrë jo në çfarë krah të si 7 muaj. Hajde. Jo, s'ja fut kënd. Po jo mos e ec këmbë. Hajde se historinë do ta dëgjosh babgjysh Limit. Prej këtu dëgjoj. Si? Prej këtu të dëgjoj. Çaj? Okej. Hajde Peni hopa te Alba, te preri. Hajde ta dëgjoj babgjysh Limin. Sholla far djali, po, hajde të gjaki, hajde. Hajde të puthim faqe, hajde. Jo. Hajde. Hajde Beni të opa te Alba, hajde. Hajde bukuloshja ti këtu, hajde këngëtarja jona, mashallah. Ah. Ti ko këta ma qo. O, o, faqe ti jam këta. Faqe. Janë tonë, prodhimi jotë. Ai babgjysh Limi ta dëgjoj që marrin çupa çup. Alba do cire, vita, Alba do cire. Para, para, që janë një. Para, para, ta, A doni çupa çup sa do të dëgjoj rrallën. Jo. Babgjysh Klodi. Jo, te. A jemi e këtë ne e gjo për morën e me, për jo. Babgjysh Limi do të na tregoj për rrallën që marrin çupa çup sa për bebet. Vlim me makinë. Po jo, ke. Po jo, ke. Po jo, ke. Mashallah. Po jo, ke. Pa si kushtim. Jo, ke. A ti kora, a, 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 me morën e ditë me nejtë, jo, ke. Po me që e qashme, jo, ke. Më shumë kushtrimi që të dhe tjerë. As më në ardha? A e jo, ke, a e. Bugat, bugat. E, ma e, e ka pas këtu një farë fakti. E ka pas Bugatti. Hajde, a pinote. Pra, ta që kera pishman që e martu me mua. Edhe, edhe kjo i shmi ma ka sa. Të gjenë që ka roca me kone. As dhe unë. Edhe kjo dhe më kulore, Ti. kishte rënë pishmanit, ajo s'do ishte këtë moshë me ty, do ishte pak me tjetrin. S'ta e din vlerën asnjëherë. Çdo ditë që kalon veç pa më më shumë. Po tashi, mos ndoshta ti s'po ja plotëson dëshira gjyshes. Ja u kallzoj një histori. Eh? Hajde ta dëgjojmë. Oj sa feton ato. Oj sa feton plot. Hajde na të u pi pi gjë. Hajde ta pushim faqe. Hajde. Hajde të dëgjojmë historinë për çfarë bashkësa. Sa më tema për këta me kalzu se unë. Oli, po ja u kallzoj një histori. Që ta kam përdorën. Po, ja u thonë, ja u thonë dy çifte. Burrë gru, burrë. Shok, në kafe, me ja kallzoj njëri tjetrit histori. Ha, po i qaj kafe. E i thot, burri, shoki, shoki, i thot. Gruja jeme, s'po di me gatu hiq. Edhe, shkoj jeta të ujë me hongër. A ka dëgjuar babi më duke treguar këtë histori. Ai, po thot shoki tjetër, ai, gruja jeme s'di hiq me gatu. Po të gojzën tjetër. Miau. Ha, Patën shtatë. Miau. Me mirë, po knoqna. E çka me bo? A ham darë gati, e flem gati. Sherifi, s'është mesazhi që duhet Unë s'është një lojë. Pa fillim. E pa me ludo kur tha. Ata me në jashtë në pi. Marakli edhe këtë një. Po normal, s'ka dit me i majtë. Mashallah ke gruaja kushtrimin për marak të E qaj, maraklia, qaj. S'nalë kur. Për marak të Për marak. Hajde na që më mirë. Vetëm për ta parë. Mashallah, pa gruaja edhe zoj, as fol pa lidhje, edhe kur fol fol me marak. Mashallah, për fatin kushtrimin. Fajte, kom fajon. E jam jam ka të gjuj. Kom marrë me fëmijë. Kish budalla. Ajde këtu. Ma ka bler babi. Ma ka bler babi. Jo. O gjyshi! Zarfizi. O gjyshi! Mere. Gjyshi! Mere. Jo, Spider-Man është jemi. Jo, Spider-Man është jemi, jo. Jo, Spider-Man është jemi. Jo. Jo. Se ti të ma marrë suar që? E, unë do ta marrë Spider-Manin. Jo. Gjyshe! Gjyshi! Gjyshi! I keq. Je i keq. Erdha. Ret hethi. Ha.